Arsyeja pse un jam sot këtu nuk është t'i mbush njerëzit me telenovela se çfarë do të ndodhi në qoftë se ky lësh atë zonë atë, por t'ju them qartazi që gjëja më e rëndësishme sot është të shkojnë te kutia e votimit dhe të bëjnë zgjedhjen e duhur. 12. Apo 19. 12 dhe 19. Me FBI. Shpresojmë që do fitoj më i miri, ne e themi gjithmonë këtë. Nuk mund të themi shpresojmë fitoni ju. Shpresojmë fitoj më i miri pa diskutim. Por në fakt, si kur shqiptarët të mos mendojnë që ju jeni më të mirët, po t'ju vëni një balancë perfekte çdo bëhet pastaj në këtë vend. Se kjo situatë, le të themi, duket që e premton ky lloj kodi dhe ky lloj ligji elektoral. Sot emisioni juaj kishte shumë në qoftëse. Ju premtoj që do të vijë sërish. Asgjë nuk pas zgjedhjeve të datës 25. Dhe do jesh dhe më i lirshëm për të folur pastaj. Besoj që do kemi verdiktin e njerëzve, sepse politika në fund fare është matematikë. Mirë, unë e bëj gjithmonë pyetjen e fundit dhe më ngeli një pikë pyetje nga inserti i parë që ndoqëm. Mm-hmm. Ishit së bashku me Tiranën edhe thatë unë jam ters për ata që i dorëzoi kartën sepse prishën me këtu. Kush është prishur me Tiranën? E inserti i parë nga ju. Nga ata që i ka dhënë kartën, është fjala. Në qoftë se Edi Rama... Ja, kalove të një qoftë. Në qoftë se Edi Rama do të fitoj zgjedhjet, ju siguroj që kur të ribën kartat e reja, kartën do ja dorëzoj unë.